Më fal, po, kanë përparësi vajzat, a? Gjithë, gjithë, gjithë. Mos e merr për keq. Hajde vazhdojmë. Çfarë trakla renti deri atje? Pa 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 pa. Në këtë premte të bukur. Përshëndetje. Si po kalon seni? Mirë, mirë. Ma të madhe pak se s'po dëgjojnë. po, po, mirë. Mirë, e, shumë mirë. Që sa vjeç shofer ti? Valla, se një 57. 18 vjetë e kom vozit, dikun Udhëtimi ma i gjatë që e ki ba me veturë. ma i gjatë, valla, unë prej këtu në Ulqin, edhe jam kthy. Ku? Në Ulqin. Prej Ulqinit, dhe Prej më këtu thonë. të Ulqin. Sa orë i bën aty? Po, s'po di, vetëm ma moti ty ke po marrë tash. Pa 5-6 orë. Ja, s'pas ke, s'ko ke shofer edhe shumë shofer. E meriton një 15 me 15, faleminderit shumë, respekt. Respekt. Rejs për dëgjoj edhe vetën, po më pengon. Vajza, a keni vetur? A keni vetur me veti? Po, a? Thash t'ja jep ka një voucher. Po, de. Më fal, po, a kanë përparësi vajzat, a? Gjithë, gjithë, gjithë. Mos e merr për keq. Asnjëherë, Po, pas kënë shku. këtë rregullën. Qysh je? Mirë, faleminderit. Po kaloni mirë? Alhamdulillah. Kitë Kosovën e mirë, qa thu? Ma mirë bre Kosovën, s'prish më kur gjë po, na mbetëm me ço çmime burr. Pa le, pa çmime, ti Wallahi, ishte po, na po po, krejt, zërëm. po qërë që kastrati që ish pelecën. Kastrati diçka tjetër. Për dallim nga tjerat. Zërëm. A je aty bonus kartelën? A se Gjithë. që kina do dhurata, kina mi shpërbly, kështu që shkruaj emrin mbi emrin këtu, vendosen kuti aty që e ke edhe shpërblime. faleminderit. Që sa vjet je shofer ti? Unë pe 90-ës, Pe 90-ës. Udhëtimin më të gjatë që e ki bë me veturë. deri në Gjermani. Deri në Gjermani sa orë a ki vozit veç ti, a ki pushu? Jo me vlla, jo me vlla. me vlla. S'pas ke vozit veç ti? Jo, jo. Se më Ka gja problem është. Se? Ka gja problem është, gatë është dhe 2500 km. Po. Sa rezervora e hangër deri në Gjermani? Po një të tre kerrë kuna i, nuk u konë kështë. Po. Kur pak më i madh, Audi A6. Jo pedoket. Nere rritë. Marakli shpejtësiste, ja. Asnjëherë, kur gjithë të sigurt. Jo, s'veta për në vetur tjetër kun. Nere të Shumë, Kalu që mirë, fola, trakjes edhe tetës nitë. E, po, pas fala aty, ja. A, Faleminderit shumë.